Hynë Ai që televizionin publik më te e bërë, po, se publik, televizionin po, komtarës fiton, tjetër gjë, televizionin komtarës që ref edhe në Kosovë, ref edhe në studiot e veta edhe në Malxhi, televizionin shtetënor. Një nga këto tre komtarë ka po, kërku platformë. Ka kërku platformë, po. Drejtimi, platformë, çfarë? Platformë programore se si mundet të rikthejmë në i farë mënyre televizionin që të mos mbyllë ekranin me pult kujtim gjuzi për balë fëmijive në mënyrë emergjente. Ti si profesion je regjizor. Unë jam ekonomist si profesion. Jam ekonomist. Pra, nuk ta kërku ty, s'ta kanë kërku ty të shtik këtë punë. Se ti je ekonomist, ti nuk je artist. Po ti se ke pa që kopjojnë dynjaja për shembull? Ka qenë ky drejtori i kopjove edhe ti platformën? Jo, jo. Jo. Pastaj pse flet shuar Ismet? Edhe ministrat zdalohen për kopje po. Në çonse do themi kështu, për shembull, një televizion kombëtar tjetër ka pas një drejtor që ka qenë ish parlamentar. Në oshta duan të ndjekin këtë rrugë. Për të jaj televizion fritet e? Nuk e dim akoma, të shofëm. Të më thanë, të bajmë lem që së shpejti kujtim gjusi mund tjetë drejtori i televizioni këmëtar? Mund të bashkë.